Në misionin me të tuaj, që ka punë shumë atë mira, qështja urës, u zbrapë zorë të kurti, e din që është një lëj i presionit, se sa ishte në opozit, jo bëjkja ish partive në pështet, jo kështu, jo kështu tash e ka kuptu në thetrën e vetë, në lëkurën e vetë, që është një presion dhe një politikë e gabuar, por urën e din shumë mirë, pa Amerikana, pa Europena, Kosova nuk është gjendje me të kalu asë një hap urës, ma tutje, nëse se kemë mështetë dhe kjo është mështë e qarë se Albin Kurti dje kërkoj ndimën, koordinimin, si që kemi thonë na dhe jo, që pa Europena, Amerikana nuk më të institutë edhe du të koordinome e për edhe këto politikat dhe ta shemi në para fushat e dim shumir në shkurt vitit të ashtë një zhjetë dhe Albin Kurti vetëm një qëllim e bënë. Vetëm një qëllim e ka Zajednicën apo vetë menaxhimin ta bëj në mbas zgjedhjeve, se nëse e bën këtë moment e din se do digjet politikisht dhe e din shumë mirë se popullata të gjitha sa ka qenë opozit asë një matë vogjën sen asë se ka mbajt, asë i përmëndim për dhe këtë, dhe këtë karot mundet ta bëj dhe mund të nxerrët para popullatës Kosovë që shdin me ato mashtrimet e tina mi bërë dhe këtë një pjesë e madhe ka kuptuar intelektualet, studentët, profesorët, universitarë që Albin Kurti i ka politikat e ka bora në raport me Amerikanë dhe Evropianë dhe e vetëmja është zbatimi i të gjitha marveshjeve, sidomos kjo e orit dhe të dërgoj draft statutin edhe nga Unioni Evropian në gjykatën kushtetuese dhe të filloj me të njësojse. Si mund të dërgoj, zoti Kurti, draft statutin? E para jërë që në veri, kujtarë të komunave dje që janë shqiptarë dhe nuk pranohen nga Beogradi. E dyta, pavarësisht të gjithave dhe zoti Kurti thot të afirmosi marveshen, Beogradi refuzon të bëj. E treta, edhe pse flitet për asociacion dhe për të gjitha nga ana tjetër, ne shohim Beogradin që vazhdon të ndërmarrë edhe masa, si që ishte vendimi fundit për krimin e një sektori të veçantë në gjyqësorin serb për të adresuar çështjet e Kosovës, pra si pjesë të territorit të saj. Po jo rastësisht e thamë pak me në zonja mullat se vëqishi këto arvatit e fundit i bënë për ti mashtruar popullatën një grush që i ka mbet në Kosovë dhe në Sërbi një pjesë atje dhe me këto lojt politika se ka kuptuar edhe popullata në Sërbi edhe një pjesë e madhe është këthy që shtojnë në rrug të mirë dhe jo rastësisht e ka bo këtë gjykatën kese mi për njekë Sërbet ma shumë të Kosovës dhe aje nuk do të ketë juridikcion në Kosovë, edin shumire se për gjdo, ajo është ma shumë një lëtë presionë dhe shantajë për Sërbët dhe për do një qytetarë, mund të ketë edhe minoritet tjetër që mund të gjikonë në Sërbi dhe gjdo ligjë i bashkimit Evropian dhe që fa dush, një person ku të bërë në veprën penale, aty do gjikonë nga i shtetë dhe edin shumire se Sërbia nuk mund të bëja cenë dhe këtë i bën këto lojra, këtë ligjë, unë përshpesë që du të vinë një reagim i bashkim të Europian dhe i Amerikanë se të stëpoj atje që është i keq dhe mundoh të tasër me Kosovën edhe në këtë aspekt, po dhe onë nuk shpresoj që dhe nuk mendoj që dhe të këtë do një efekt kjo po vetëm e vetëm për kësim të mbrenshëm dhe të jashtëm edhe për joshin e sërbe dhe edhe në vëqi që shumir që në këtë aspekt nuk më të bëjë kërgjo se Kosova e ka të gjitha institucionet e veta lisbatuse, gjikata, polisi me prokurim, me gjitha shërbimin inteligent dhe kjo është Hrvatjet e tina të fundit vetëm e vetëm për të imbajtë sërbet në këtë farë mjegule dhe këtë qërcokak dhe jo asëse të qëjë në rrug të durë dhe mendoj për to, po jo jënë ato jo shët e tina për minutin zëmë dhe është për të keqë që hale një piesë e sërbe si në Kosovë për në sërbe i bësën një vëqishit të tilë, aja ka vendin në burg dhe jo në liri dhe gjithë klika e tina. Mirë, dalim pak të kë fushata në Kosovë, tashmë duket se ajo është intensifikuar shumë. Zoti Kurti ka njoftuar për rritje paga, rritje pensionesh. Nga ana tjetër, liderët të opozitës i kemi parë në tubimet të tyre. Ajo çfarë ishte deri diku interesante, nëse është sinqer deri në fund, ishte deklarata e Memli Kresniqit që nuk do të bëj koalicion me vetëvendosjen pas zgjedhjeve. Ajo është, apo fillojnë kësaj të fundis, atë parës? Filloja nga fundis, se kjo ishte më interesante, se këto tjera të ndodhin në gjdo palë zjedhje. Okej, zënja mulle. Kjo është
kuptot politikanët herë të thonjë bardhë herë zë, dhe na kemi kuptuar na atë takimin e dimi kemi diskutuar me ju e shumë mirë, se ajë takimi nuk ka qenë rastishëm dhe atë marrëveshje e ka bërë krejt të mëdhenjët, pedimi më në kush e ka bërë, dhe këta jenë vetëm figurat shohë dhe i shtyjnë figurat në tavolin dhe nuk bojnë kërgjë. Edhe zoti Kurti e ka kuptuar se mu nuk mund të fitoj as 40%, po të shkete 30-35%, dhe kjo e memlit është pak së qudi dhe se është po në opinion edhe nga njerëzit e Partisë Demokratikë të Kosovës, se dinë se më në fundë mund të boj dhe dhëtë botë koalicionë mes Lëvizje Vendosje, gjithë në kalkulimin nëse dhe Lëvizje Vendosje e para, po është një qas jetër se edhe LDK-ja i ka bu angazhimet e veta dhe ka bu e përpjekje maksimale dhe ka pruar njës të ri të kualifikuar dhe vetëm një gjë mund t'ja aprish këty në matematika mes Lëvizje Vendosje dhe PDK-s nëse fitën Lumir Abdigjiku që me shpresë të madhe përshi që mund të del se e ka një projekt bagit mirë për qeverisit të mirë dhe jo si kjo e zotit Kurti dhe nëse fiton një mirë abdijgjiku, atëherë dhe të cilën 360 shkollë sendet në atje në teren dhe unë po shpresoja që edhe Kurti më e ka kuptuar se u lodh me këtu politika dhe Memli Krasnin që e din shumë mirë se koalicioni është më si sigur 100% dhe unë me sa kom informata i nda edhe resoret edhe ministrit dhe bili edhe deri të njësia inteligente kanë arritur me do kulashin atë termin popullor dhe kjo ditë shumë mirë që koalicioni i arshëm mës Lëvizja Vendosje për të kë vetëm nëse bjenë opcioni që hum LDK nuk e merë venë në parë dhe e ke Lëvizja Vendosje PDK që dhe të thëtë Zoti Bedrion dhe të kryeministër me kushtetutën e Kosovës fitusit të gjithë i takon krye parlamentare që i bjen Lëvizja Vendosje dhe qështën e presidentës e ndajnë në tavlinë që është dhe tjetë Albin Kurti president i Republikës Kosovës dhe ti mberë bisedimet në udhëheqje, sikur nisi kujtot ajo për një qeveri që ka qenë mes Haradina dhe PDK-s, që zoti tha që ish kryeministri i ka udhëheqë bisedimet në raport me Serbin, dhe Albin Kurti, më falë, dhe Ramush Haradina i ka eko mërë me shtetin dhe këto dhe qasë një loj asë i qeverisi dhe këtë mësë përshirë në horizont, po ja praktojnë politika që mundohë të ti të kthej një huti dhe mos mendojnë në opinionin se këta e din që ju në konë armik të 100% të mënat skaj kanë shku që edhe me eliminime, po dhe zotit që ju në pajtu dhe ju në ullë në qështet besedim dhe e kanë në arrit një marveshje dhe shpresojnë që fushatat të esmir kur të filloj dhe jo të kete një